Në datën 5 korrik 2022, emisioni Stop solli shqetësimin e Gurisel Selenarit nga qyteti Pogradecit, i cili kërkonte që takohej me fëmijën e tij 5 vjeçar, pavarësisht që kishte një vendim gjykate për të takuar çdo të premte pranë zyrës përmbarimore të Pogradecit, nuk realizoi pasi ish bashortja nuk e sjellte fëmijën. Dhe në fakt fal emisionit Stop u bë mundur dhe zbardhje një vendimi tjetër, ku Gurisel Selenari kishte kërkuar të kalonte më shumë kohë me fëmijën, duke qenë se fëmia po rritej. Jam ndarë këtu dhe 4 vjetë para. Gjykata më ka caktuar një vendim që unë të takoj fëmijën javën e parë të 2 të 3 të muaj, ta marrë nga e premtja deri të diela. Asnjëherë nuk jam të çmallur me fëmijën tim. Jemi në ambjetet e zyrës përmbarimore shtetërore të Pogradecit. Sa është realizuar takimi i babait me fëmijën? Jo plotësisht i rregull. Të shumtat e rasteve është takuar. Por ajo ka sjell dhe probleme, arsye që se si do të fëmijën, se kam të sëmur, ose nuk ndodhem këtu, ndodhem në një fshat në Jati, në prindrit, në Goskovë, e ka... Dhe nuk e ka paraqitur fëmijën në zyrë për të bërë të mundur ekzekutimin e vendimit. Pra, ju pranoni që ajo nuk ka zbatuar vendimin e gjykatës? Nuk e ka zbatuar regullisht, nuk ka qenë e regull. Çfarë ndodhë në momentin që nuk zbatohet vendimi i gjykatës? Pikërisht, në momentin ku nuk zbatohet vendimi i gjykatës, atëherësh marrim masa si pas nëmnit 606 të kodit procedurës civile, kur ajo do dënohet me një gjob. Zonja Agjire, të përshëndes, nga ana tjetër e telefonit jam unë, Dominika, gazetare e emisionit Stop në televizionin Klan. Ju keni një detyrim ligjor sot që fëmijën duhet ta sillni në zyrën përmbarimore të Pogradecit, dhe këtë nuk e luan askush. Detyrimi juaj ligjor është të sillësh fëmijën në zyrën përmbarimit, dhe ju hajde merre, hajde mos e merr. Ti ndajmë gjëra. Janë zyra e përmbarimit. Mos hajnë përmbarimit, do vita më unë mishi. Tash do lozin cingla kështu pas. Jeni në shkelet të dy dhe jeni për kallëzim penal të dy. Po, po. Respekto vendimin e gjykatës, zonjë. Në rregull, ja të martim shoq të vendos si do bën. Ndërkohë fëmia si paraqitet, ka dëshirë të qëndrojë me juve? Ka shumë dëshirë. Madje edhe kur e çojnë e jema, ai ikën duke qarë. Po do ikësh me mamin? Babka do vitet më hari prap. Do ikë? No. Po vi prap babka të të marri, për 2 ditë, për 3 ditë. Ku do të veç ti, Meli? Do e të ty. Po në mami ces do të veç? Do a të veç. Po në mami ces do të rishti? Do a të veç. Do gjithë. Në shpajnë. Gurisel, për shëndetje, nuk pas kanë fund hallet e tua. Na shpjego çfarë po ndodh nga kurriku deri më sot. Unë kam të drejtën e takimit sipas ndryshimit të vendimit që ta marr djalën tim nga e premtja deri të dielën. 3 javët e para të muajit dhe javën e fundit pushim. Por kjo gjë nuk po realizohet nga ana e zyrës përmarrimore të Pogradecit. Ajo vazhdon të njëjtat probleme, domethënë një herë sjell dhe 2-3 herë nuk e sjell. Është data 14 tetor, ora 14:04 minuta. Është ditë premte dhe tani ti duhet ishe duke u takuar me djalen, po, në mënyrë që të fillonte fundjava e takimit, pasi është java e dytë e muajit që sipas vendimit gjykatës të takon të jesh me fëmijën. Do të shkojmë tek përmbaruesi. Kam një vendim gjykate ku thuaj që në javën e parë të 2 dhe të 3 të çdo muaji, nga dita e premte ora 14 deri ditën e diel ora 14, të mbaj fëmijën e mitur zoti Gurisel. Ku jemi me mbajtjen e fëmijës? Po ekzekutohet me vazhdimsi. Si po ekzekutohet? Siç është ka vazhduar të ekzekutohet. Është takuar babai me fëmijën javën e kaluar? Erdhi. Është takuar babai me fëmijën javën e kaluar përmbarues? Tani unë nuk e di tash. Si nuk e di? Nëse nuk e di ti, kush duhet ta di? Kush duhet ta di? Kush duhet ta di nëse nuk e dini ju? Babai i fëmijës unë e di që është takuar. Je takuar javën e kaluar me telefonatën. Po bëm 4 javë që fëmia nuk është takuar. Më kanë premtuar, do bëjmë kallëzim penal. Kallëzimi penal po bën 2 muaj nuk është bërë akoma. Ku është zonja për të sjellë fëmijën sot? Po ta marr telefon. Ju ta marrësh, është ora 2:20, duhet të ishte këtu. Duhet ishte këtu. Duhet ishte këtu. Tani un kam që në orën 2:04 minuta poshtë tek ashensori i kësaj zyre. Dakor. Ku është zonja? Meqense nuk po pengon në ekzekutimin e vendimit gjykatës.
Fëmijën po e sjell zonjak, 18 muajshin. E ke penguar ekzekutimin e vendimit të parë, ke penguar dhe vendimin e ekzekutimit të dytë. Por ti sot duhet dalësh garant që ke për të respektuar vendim gjykate. Detyra jote është që ti sjellësh fëmijën te zyra e përmbarimit dhe të largohesh pa bërë asnjë lloj komenti me zotrin. Mundesh ta bësh këtë gjë? Po, po, mundem ta bëj. Un po mbyll një sy dhe po mbyll një vesh. Duke mos i kërkuar llogari dhe përmbaruesit sepse nuk ka marr masa kundrejt jush. Më kupton Haxhira? Thjesht, meqense je një nën dhe shoh që je në e re. Nuk je e re, ke dhe një fëmijë të vogël, ke krijuar një familje të re. Megjithatë mos jam u hot të drejtën e prindërimit dhe guriselet. Në këtë rast un kam kaluar, nuk po bëj rolin e gazetares për të qenë sinqert përmbarues, sepse komunikimi jon do ishte shumë ndryshe. Po. Nëse do isha në rolin e gazetares për të gjitha ato veprime që ne diskutuam dhe folëm. Por sot është data 14 tetor 2022. Unë uroj që mos vim më në Pogradec për këtë lloj problematike. Atë uroj edhe unë që mos vish më për këtë problematikë. Okay.